Sigurisht se vetë dhe vetë janë elemente ose janë faktor shumë të rëndësishëm për me arritë majat të suksesi. Kërë asaj, naturisht do të me po, konë edhe puna për kushtimi, po, mirë po... Pa tjetër, do po... të gjithë mund e koordinume edhe, edhe me, me punën. Mirë po, nëse sa do të që një person punan dhe angazhot, nëse vetë dhe vetë është i ullët, atër këto nuk e ndihmojnë me arrit sukses. Pse? Sëpse kjo e qënë në një kohje tjetër, a uh, që na ngjishuat imposter syndrome, Për shembull, është ku personi pavarësisht arritjeve të tij që që i ka, edhe pse të tjerë duar të duart trokasin ose i thonë bravo, ti je shumë i mirë, ti ke hes ose kështu e vlerësojnë, Kemi thënë domethën. Ai prapë kanë një, një vetmohem për veten, mm -hmm. thatë tunë nuk e meritoj këtë që e kombao, se unë nuk jam kaq i aft siç po mendojnë këta. Pra kjo nuk e lën mi i prek ato majat e suksesit, sepse suksesi shpesh nuk është diçka që vetëm duket, është edhe diçka që përjetohet dhe të këta persona për shembull zakonisht edhe pse arrin me punët e tyre prapë kanë një far shumë të lartë të uh, mosvlerësimit të vetvetes. Pra, këtu del më pak kjo komponentja e vetvlerësimit. Pra, më vlerësu veten, nëse unë e kam bën një punë të caktuar, atëherë unë po e vlerësoj se kjo është diçka e mirë dhe më punon një kusht më ndihmë mirë.